Tani pas një pune të madhe që është bërë në Muzeun e Luftës së UÇK-s në Landovic pranë varrizave të dëshmorëve. Kryetari i komunës Mytaher Haskuka ka thënë se ai muzej pritet të përorohet më 12 qershor me rastin e ditës së çlirimit të Prizrenit. Edhe pse kemi disa punë që enda aty duhet të bëhen, megjithatë ne do të mundohemi t'i kryejmë edhe me 12 qershor ta përorojmë atë muzej, ka premtuar kryetari Haskuka. Është një projekt që e kemi bashkë, domethënë me shoqatat e dalura nga lufta edhe të shoqatës së familjeve të dëshmorëve të lutës së UÇK-s. Momentalisht është faza finale e rregullimit të domthonë hapësirave brenda edhe inventarizimi, domthonë të gjitha familjet e dëshmorëve i kanë ofruar ato materialet për familjarët e tyre, domthonë ushtarët e UÇK-s, të cilët kanë rënë dëshmorë. Janë bërë skenari i mbrendshëm domthonë i muzeut. Ne sot pata takim me disa drejtori që me mundu me finalizu për 12 qershor, ditën e çlirimit të Prizrenit, besoj që atë ditë duhet të inaugurojmë. Jemi në disa aspekte mbrapa. Unë nga fillimi kam kërku që të kryejmë një institut për muzet e Prizrenit, nga se Prizrenit duhet me pas disa muzet, tash jemi duke punu edhe të muzeu i Nënës Teres, muzeu i Filigranit, edini është muzeu arkeologjik, muzeu më i vizituar në Trojë Shqiptare, Muzeu i Lidhjes Shqiptare të Prizrenit, po Muzeu i Lidhjes Shqiptare është me ministri, ndoshta edhe ajo duhet me kalu në një institut i cili i menaxhon të gjitha këto, edhe i punëson në kështu, stafin i cili duhet me i mirë mbajt muzet. Tash, normal duhet të bisedojmë edhe me shoqatat e dalura nga lufta, si ta bëjmë menaxhimin, po pa marrë parasysh si do të vendoset menaxhimi i muzeut të dëshmorëve. Unë mendoj që ne duhet të bëjmë hapjen me 12 qershor. Për muzeun ka folur edhe Osman Hajdari, i cili tha se ne po e kryem obligimin ton, e duke shpresuar se ashtu ne po e kryem obligimet tona. Drejtoria e administratës ose Komuna Prizrenit, përgjithësi qeverisja lokale, më nëna këti mandati, ka 1% budgetit administratës e ndonë për gjitha këtu vlera. Nëse e shojmë në vlerën monetare, dikun më nëna një mandati 4 vjeçar, drejtoria e administratës ka investuar rreth 800 mijë në gjitha këto. Tu përfshi memorialin e Drinit, shtatorët, memoriale të ndryshme dhe konsideroj që është në pamjen e parë vlerë simbolike, tash i këtu në punët që janë bërë. Mirë, po janë bërë punë me përkushtim. Thjesht jemi kujdes bashkë me shoqatën e veteranëve, me krejt familjarët e dëshmorëve, kudo që është investuar për drejtorisë administratës, mbikëqyrjen e kanë pas njerëz të luftës, njerëz të familjes të dëshmorëve dhe kështu në publik, dhe më thonë, vrejt që është investu shumë, në fakt nuk ka në farë vlerë shumë të madhe. Thjesht, jemi mundu maksimalisht me shrujtzu fund njërë të rejt, dhe me pas kujdes dhe me operatur ekonomik që punët me qenë cilësore. Vlera këtu në investimit për afërsisht sa mora raport për zyrtarit financiar është dikun rrë 2-13 mjerë, dhe më me inventarizim me krejt punimit që në zhvillu, po këtu nuk do të ndalë, dhe është edhe pjesa kulmit të cila do të renovohet, po për shkak se është objekt në mbrojtje, do të mi kërku pëlqimit për qërët të kësë që veç e këna njësi procedurë dhe konsideroj që mrena do shta 10 dite, 2 jave edhe kulmi kësaj ndërtese do tjeti e restaurun, dhe më thamë, kështu që do të kompletojmë si objekt në tërsi. Mirë po, kryetari Haskuka me këtë rast tha se tani më jemi duke menduar të bëjmë një bashkëpunim të muzeu të Prizrenit që bashkarisht të funksionojmë dhe jemi duke parë rastin e kompleksit të lidhjes shqiptare të Prizrenit, tha ai.